Mirëmbrëma të gjithëve, nisim edicionin e orës 19 pas pak në lajme do të ndiqni. Sindikata e policëve është kundër një ligji të posaçëm që largon nga rradhët e policisë së shtetit dhe gardës efektivët që janë mbi 55 vjeç me pretendimin se do të rinovohet struktura me policë të rinj. Kreu i sindikatës së policisë thotë se do ta padisin ligjin sapo ai të miratohet. Pyetjet e bëra nga ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe përgjigjet e kryeprokurorit Orsian Çela tregojnë rritjen e kultivimit të kanabisit gjatë këtij viti në Krujë, Florë, Gjirokastër dhe Shkodër. Ulsi Banja kritikon për luftë të vakut kundër pastrimit të parave. Ndërsa ende nuk ka një marrëveshje mes mazhorancës dhe opozitës për reformën zgjedhore, socialistët u shprehën të gatshëm për një shkrirje të PQZ-s dhe riformatim të saj nga e para. Gjithashtu është dakordsuar që numërues të votave të jenë persona jo partijake. Kjo jam, ka nisur me rënien e kufizimeve të tjera duke i dhënë më shumë liri njerëzve dhe biznesit. Sot janë hapur dhe qendra tregtare dhe qarkullimi i mjeteve ka qenë i lirë, edhe pse në këto kushte Shqipëria vazhdon të ketë në fuqi gjendjen e jashtëzakonshme deri në datën 23 qershor. Evropa fillon të marrë frym në shumë vende, nisi aplikimi i masave më të lehta që nga koha e vendosjes së karantinës. Shumica e bizneseve dhe shërbimeve janë hapur dhe qytetarët janë të lirë të lëvizin. Vetëm Britania e Madhe vazhdon të jetë ende në masa sigurie. Nuk ka pushime këtë verë për skuadrat që luftojnë për kupat e Evropës Champions dhe Europa League. Përballjet për të 28 do të fillojnë të luhen në datat 7 dhe 8 gusht dhe deri në finalen e datës 29 do të ketë një agjendë shumë të ngjeshur takimesh. Dhe njojmë tani me materialet e përgatitura. Policët e larguar nga reforma pritet i bashkojnë kompanisë sigurisë objekteve Illyria Ngard, e cila u krijuar nga qeveria një vit më parë për të zëvendësuar kompanitë private me njerëz të patrajnuar, por mbetet e paqartë marrëdhënia financiare mes policëve, kompanisë dhe qeverisë që do të vazhdojë të paguajë 50% të pagës. Vendimi për largimin nga strukturat e policisë së shtetit dhe gardës së Republikës të personave që kanë mbushur moshën 55 vjeç vjen një vit pasi me një vendim të posaçëm të qeverisë u krijua një kompani publike në shërbimin e sigurisë së objekteve private dhe shtetërore. Ajo quhet Illyria Ngard dhe tashmë është duke zgjeruar aktivitetin e saj. Vetë kryeministri e promovoi këtë sipërmarrje të re, duke deklaruar se punonjësit e saj, pra policët, nuk do të jenë më njerëz jo profesionist, si ata që merreshin nga kompanitë private të pastërvitur dhe të keq paguar. Personeli i Illyria Ngard do të ishin pikërisht policët që do të liroheshin nga detyra nga forcat e policisë së shtetit. Vendimi erdhi kur grabitja e bankave dhe objekteve të tjera që ruheshin nga rojet private ishin shndërruar në një sport masiv. Illyria Ngard nuk do të kishte të vështirë për të futur në treg. Në pikën 10 dhe 11 të vendimit për krimin e saj shkruhet: të gjitha institucionet dhe subjektet publike, të cilat kanë në administrim objekte shtetërore, ruajtja dhe sigurimi të cilave duhet të realizohet nga shërbime të specializuara për këtë qëllim, i drejtohen me kërkesë kësaj shoqërie për të përfituar shërbimin e ruajtjes dhe sigurisë fizike. Në këtë mënyrë, shumë institucione publike i prishën kontratat me kompanitë private të sigurisë dhe morën shërbimin e Illyria Ngard. Një rekomandim i Autoritetit të Konkurrencës për të hetuar respektimin e ligjit për konkurrencën si dhe një padi në gjykatën administrative të kompanive private nuk sollën asnjë ndryshim. Në projekt ligjin për shpërblimin e forcave të policisë dhe gardës pas lirimit nga detyra, nuk përcaktohet se ku do të punësohen këta persona pas lirimit, por në nenin 4 përcaktohet se personat që kanë mbushur moshën 55 vjeç dhe kanë mbi 30 vjet punë do të largohen nga detyra duke përfituar një trajtim financiar sa 50% e pagesës së tyre në momentin e largimit nga struktura e policisë. Ky kontingjent policë është liruar do të përfithet menjëherë nga kompania e sigurisë së objekteve, e cila në mungesë të personelit deri tani ka tërhequr punonjës nga kompanitë private që po nxjerr nga tregu, të cilat janë po aq të pastërvitur sa kanë qenë edhe më parë. Pyetja që mbetet pa përgjigje është nëse këta punonjës policie do të vazhdojnë të paguhen nga fondi i buxhetit të shtetit me 50% të pagës, sikurse parashikon ligji që është në diskutim, edhe duke punuar për një kompani si Illyria Ngard, që siguron të ardhura nga ofrimi i shërbimit të sigurisë për banka, institucione publike dhe biznese të ndryshme private.
Sindikata e policëve është kundër një ligji të posaçëm që po diskutohet, I cili largon nga radhët e policisë shtetit dhe gardës efektivët që janë mbi 55 vjeç me pretendimin se do të rinovohet struktura me policë të rinj. Kreu I sindikatës së policisë thotë se do ta padisin ligjin sapo ai të miratohet. Shoqata e policëve të Shqipërisë është kundër projekt ligji të diskutuar të premten e javës së kaluar në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, ku propozohej që të gjithë efektivët mbi 55 vjeç nuk do të lejohen më të jenë pjesë e shërbimeve. Kreu I kësaj shoqate, Satedin Fishta, e quajti antikushtetues këtë propozim, ndërsa sqaroi se hapat që do të ndiqen për ta parandaluar miratimin e tij do të jenë të njëpasnjëshme. Mënyra se si do të trajtohen këto që punojnë policie që kanë moshën 55 vjeç, këtu tashti kemi shkelje të ligjit. Fakti që punojësi policisë e ka të drejtën e tij, qoftë ligjore me ligjin e policisë, ashtu qoftë edhe me kushtetut, ka të drejtë që të dalë pension parakoshëm I bazën e ligjeve në fuqi, siç është ligji për pensionin suplementar. Bën një kërkesë, por pika tjetër që thet ose me kërkesë të titullarit të institucionit, kjo është shkelje kushtetuese, shkelje drejta dhe shkelje e ligjit. Atë ne jemi kundër dhe këtë ne kemi drejt të atakojmë edhe gjykatë kushtetuese që ndyrën fuqitë ligjit, qofse parlamenti nuk e heq te pikë. Por pavarësisht kësaj, në neni 7 të këtij drafti thuhet se të gjithë të larguarit që do të trajtohen me 50% të pagës, do të duhet që të bëjnë 700 orë punë në vit, por jo kundrejt një pagesë shtesë. Po në draft thuhet se qëllimi I këtij projekt ligji është ndryshimi I moshës mesatare të punojësve të policisë së shtetit, pasi sipas tyre, të rinjt janë më të aftë për ta përballuar fizikisht përballjen me kundravajtësit. Por pse duhet të pritej kaq gjatë për të bërë një ndryshim të tillë, ndërsa nga ana tjetër lind pyetja ku do t'i kryejnë 700 orët e punës të gjithë të larguarit nga policia. Ministria e Brendshme ka hartuar një ligj për të hequr policët nga puna, nga ana tjetër ministri Lesha deklaroi sot se nuk ka mjaftueshëm individ për të shërbyer në radhët e uniformave blu. Ndërka sot janë vënë në dispozicion të policisë së shtetit një sër automjetesh të reja me vlerë 8.1 milion euro. 196 makina të reja I shtohen flotës automjeteve të policisë së shtetit, një investim I buxhetit të shtetit me përkrahjen e fondeve IPA të Bashkimit Evropian. Ministri Lesha je vuri theksin të modernizimi I policisë I domosdoshmëri për shkak të burimeve të pakta njerëzore në radhët e uniformave blu. Vlerën 8.1 milion euro që janë shpenzuar për këtë projekt. 4.8 janë të europianëve dhe 3.3 janë të Shqipërisë. Ne vërtet kemi pak polici, por nëse e bëjmë mobile dhe të vishme, shtojmë në mënyrë të ndjeshme efektivitetin e saj. Ndërkohë kryeministri Rama deklaroi se po punohet edhe për modernizimin teknologjik të policisë. Duam të shkojmë më tutje me rritjen e kapacitetet teknologjike të policisë së shtetit, me rritjen e kapacitetet digjitale, me futjen e mjeteve më të sofistikuara, me dronat e fjalës fundit. Pjesa më e madhe e automjeteve të reja do të jenë për forcat speciale, ndërsa disa prej tyre do të jenë në përdorim nga drejtoritë në rrethe. Pyetjet e bëra nga ish ministri I Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe përgjigjet e kryeprokurorit Olsian Çela tregojnë rritjen e kultivimit të kanabisit gjatë këtij viti në Krujë, Vlorë, Gjirokastër dhe Shkodër. Ulsi Manja kritikon për luftë të vakut kundër pastrimit të parave. Detyrimi që përcakton ligji Ish-ministri I Brendshëm socialist Fatmir Xhafaj aludoi sot se në vitin 2019 ka patur një rritje të sipërfaqeve të mbjella me kanabis në Shqipëri. Xhafaj u referua shqiprave të prokurorit të përgjithshëm Olsian Çela për rritje me gati 3% të procedimeve penale për veprën e kultivimit të narkotikëve në vend. Vetë kryeprokurori Çela konfirmoi rritje të numrit të parcelave me kanabis në qarqet Krujë, Vlorë, Gjirokastër, Shkodër gjatë vitit 2019. Nuk dihen shkaqet reale, theksoi Çela, pasi nuk ka dokumentacion nga policia pse po ndodh ky fenomen. Kemi bërë re një rritje të fenomenit kultivimit narkotikëve në qarqet në Krujë, në Vlorë, në Gjirokastër, mos gaboj dhe ndoshta mund të jetë dhe Shkodra në këtë që ku themi që problemet janë konstante. Për të pasur një përgjigje zoti Xhafa të qartë pse ka ndodhur kjo rritje e fenomenit përgjatë vitit 2019,
Do të një analizë paraprake e arsyeve jo vetëm brenda strukturës prokurorisë, por edhe me policinë e shtetit, për të analizuar shkaqet reale se pse kjo ka ndodhur. Gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve, kryeprokurori Çela u përball edhe me kryetarin Manja, i cili kritikoi nivelin e ulët të hetimeve në veprën penale të pastrimit të parave, që sipas tij ka mbetur në vend numro. Një nga treguesit e raportit është efikasiteti i ndjekjes penale në lidhje me konkretisht me pastrimin e parave, dhe që ka një tregues tulët të çështjeve të dërguara në gjykat për këtë grup veprash. Me sa duket deri tani kemi ngelur kuadrin e hartimit strategjive. Kryeprokurori Çela premtoi që brenda muajit maj do të ngrihen struktura të posaçme hetimi në luftën kundër pastrimit të parave dhe evazionit fiskal. Shkaqet reale se Policia sekuestron para dhe prona në vlerën e 3,7 milion euro dy vëllezërve në Tiranë të dyshuar si trafikant droge në disa vende të Evropës dhe të dyshuar për krime të tjera. Edmond Hoxha, sipas policisë, rezulton të jetë implikuar në trafikun ndërkombëtar të drogës, ndërsa Shkrizen Hoxha kërkohet edhe për një vrasje në Belgjik. Në vitin 2009, të dy vëllezërit dhe 4 shtetas të tjerë janë arrestuar nga Policia Gjyqësore Federale në Belgjik si pjesëtar të një grupi trafiku droge dhe trafikim të njerëzve për në vende të tjera të Evropës, kryesisht në Britaninë e Madhe. Me urdhër të gjykatës, u sekuestruan kështu llogari bankare dhe prona në vlerën e 3.700.000 euro. Është ndarë nga jeta në moshën 72 vjeçar akademiku Gudar Beqiraj. Lajmi u bë i ditur nga Akademia e Shkencave, institucioni që gjatë jetës së tij Beqiraj i dha shumë me punën e tij si kërkues shkencor. Mësohet se akademiku ka ndruar jetë në datën e lindjes së tij. Profesor Dr. Gudar Beqiraj përfundoi studimet për matematikë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës në Universitetin e Tiranës. Ai u specializuar për gjeostatistik në Francë. Për 45 vjet ishte pedagog i matematikës dhe informatikës, si dhe pedagog për peshngritje në Akademinë e Sporteve. Titullin akademik e mori në vitin 2003 nga Akademia e Shkencave. Këtë institucion e drejtoi për pak muaj, por më pas dha dorëheqjen. Ndërsa ende nuk ka një marrëveshje mes mazhorancës dhe opozitës për reformën zgjedhore, specialistët u shprehën të gatshëm për një shkrirje të KQZ-s dhe riformatim të saj nga e para. Gjithashtu është dakordsuar që numëruesit e votave të jenë persona jo partijak. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve Molla e Sherrit mes partive politike në këto 30 vite tranzicion do të ndryshojë sërish formulë. Pas mbledhjes online të Këshillit Politik, deputeti Damian Gjiknuri tha se për socialistët reforma mbyllet me 31 maj, ndërsa po pritet propozimi i demokratëve për riformulimin e KQZ-së së re. Sipas ekspertëve, KQZ-ja dhe administrata zgjedhore tashmë do të përbëhen nga në punës civil me arsim të lartë që më herët kanë plotësuar kriteret të shumta të pastërtisë së figurës së tyre. Ata që do të numërojnë votat apo do të ndjekin procesin e votimit nuk duhet të kenë qenë të dënuar më parë, apo të kenë marrë vërejtje disiplinore nga shërbimi civil. Krahas KQZ-s do të ndryshojë edhe mënyra se si do të funksionojë tashmë kolegji zgjedhor. Presim dhe propozimin e PD-s për Komisionin Qendror Zgjedhjeve, i cili tashmë nuk e kanë sjellë, ndërkohë që elementet tjerë përgjithsisht kemi qenë dakord për përfshirja e teknologjisë, po do vendosim parimet, rolin e policisë, rolin më aktiv politik. Kemi pranuar. Bylykbashi dhe Vasili këshilluan mazhorancën socialiste që të heqë dorë nga iluzioni për ta votuar eventme pa konsensus reformën e re zgjedhore. Deklaratat e zotit Gjiknuri tregojnë edhe një herë mungesën e vullnetit politik mazhorancës për të bërë një punë të bazuar në konsensus në Komisionin e Reformës. Rudina Hajdari paralajmëroi diskutimin të mërkurën të çështjes së ndryshimit të sistemit zgjedhor, e refuzuar deri tani nga Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Partitë madhore në Shqipëri, kryetarët e partive marrin vendim në kurrizë të shqiptarëve dhe duke qenë se ata zgjidhen jo në mënyrë të drejtë për drejtë, pra zgjidhen vetëm partitë politike, ata kur marrin vendime vetëm për njëri tjetrin dhe jo në interes të qytetarëve. Burimi i problemit është pikërisht ndryshimi i sistemit. Pak ditë pasi e kritikoi Këshillin e Lartë Gjyqësor për vonesën e radhës në shkarkimin e Ardian Dvoranit nga Gjykata e Lartë pas 16 vitesh si antar i saj, presidenti Meta i ka dërguar një tjetër letër këtij institucioni. Meta kërkon informacion në lidhje me procesin për plotësimin e vendit vakant pas shkarkimit nga vettingu të Xhezair Zaganjorit më 26 korrik 2019.
Dariel Sina është kandidati që po verifikohet nga KLG-ja për të zëvendësuar Zaganjorin. Ndërkaq sot presidenti Ilir Meta u riktheu socialistëve në kuvend ligjin e tenderave të Ministrisë së Mbrojtjes. Sipas Metës, ky ligj cënon parimet kushtetuese pasi ka një mungesë transparence në formulimin e disa dispozitave. Ndërkohë Meta ka dekretuar faljen e gjobave të vendosura qytetarëve për thyrjen e rregullave të shtetërrethimit para datës 17 prill. Kjo javë ka nisur me rënien e kufizimeve të tjera, duke i dhënë më shumë liri njerëzve dhe biznesit. Sot janë hapur edhe qendrat tregtare dhe qarkullimi i automjeteve ka qenë i lirë, edhe pse në këto kushte Shqipëria vazhdon të ketë në fuqi gjendjen e jashtëzakonshme të paktën deri në 23 qershor. Këto janë pamjet në rrugët e Tiranës. Duket se çdo gjë është kthyer në normalitet. Madje edhe qarkullimi i automjeteve. Duket që në shumë kryqëzime është rikthyer trafiku. Qytetarët lëvizin normalisht, por një pjesë e tyre janë ndërgjegjësuar. Ata që ndihen më të rrezikuar lëvizin me maska. Masat e marra nga qeveria sipas tyre kanë qenë të duhurat. Këto duhet të vazhdojnë. Këto janë për të mirën tonë. Ne duhet kujdesemi vetë për vete, po dhe qeveria shumë miri ka masa. Nuk është puna vetëm urdhri, kufizimi, ato detyrimet që ka caktuar qeveria. Ato janë të drejta, po si zbatuam ne dhe ato s'kan vlerë. Shumë prej tyre thonë se deri tani ishte logjike kufizimi i lëvizjes, më tej nuk ka më kuptim, pasi do e vuaj edhe më shumë ekonomia. Tani me kalimin e kohës duhet liruar pak, sepse edhe ekonomia do që të rrimë këmbët, sepse njerëzit tani janë në nevojë. Pa biznes nuk arrit asgjë, sidomos ai mesmi duhet funksionoj i vogli, i mesmi, po funksionon këto dy e rikuperon. Ky është shelsi që zgjidh problemin. Ndërkohë që shtyrja e fatkeqësisë natyrore deri më 23 qershor për qytetarët nuk është normale. Prej kësaj të hënë janë hapur edhe biznese të tjera si klinika dentare, parukerit dhe berberët. Madje këto të fundit shprehen se kanë pasur klient edhe këtë ditë të parë. Të hapura janë edhe dyqanet në qendra tregtare, por ka një kontroll strikt që duhet të përdorin për çdo qytetar që hyn në këto ambiente. Vetëm pasi mbaron këtë procedurë, pra të matet temperatura, bën dezinfektimin e duarve dhe atëherë ke të drejtën të hysh në një qendër tregtare. Pa diskutim, këtë gjë nuk mund ta bësh nëse nuk ke një maskë. Kjo është kusht. Shitëset jashtë kamerave shprehen se edhe dita e parë ka pasur klient mjaftueshëm, madje më shumë se sa pritshmëritë e tyre. Prej 8 marsit, kur u zbulua rasti i parë me koronavirus në vendin tonë, sot janë zyrtarizuar vetëm 4 persona të rinj të infektuar. Prej tyre, 2 janë në Tiranë, 1 në Kamës dhe 1 në Shkodër. Në total, numri të prekurve ka shkuar në 872 raste, por të infektuar aktiv janë 187 persona. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, të shtruar në të 2 spitalet Covid janë 28 persona, 3 prej tyre në terapi intensive. Duke nisur nga java e ardhshme, do të rifillojnë operacionet e planifikuara, të cilat janë lënë pezu për shkak të pandemisë. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu deklaroi se po shikohet edhe mundësia e rikthimit të normalitetit edhe në Spitalin Shefqet Ndroqi. Pas më shumë se 2 muaj bllokim të operacioneve të planifikuara në të gjithë vendin, Ministria e Shëndetësisë gjatë një inspektimi në Spitalin e Ri të Kirurgjisë në QSUT ka deklaruar se ato rinisin javën që vjen. Gjatë kësaj jave të organizohemi maksimalisht është rihapja edhe e shërbimeve të kirurgjisë të planifikuar. Ne kemi ofruar gjatë kohës së epidemisë janë garantuar shërbimet vetëm për urgjencat kirurgjikale, por edhe me rinisjen e tyre, operacionet që do të bëhen do jenë ato më emergjentet, sidomos ato të patologjive maligne. Manastiliu tha gjithashtu se po vlerësohet rikthimi në normalitet dhe i spitalit COVID-2, sanatoriumit. Jemi duke vlerësuar me Komitetin Teknik të Ekspertëve edhe rikthimin në normalitet të Spitalit Shefqet Ndroqi, i cili i është dedikuar COVID-2, por brenda kësaj jave do të kemi një vendim të komitetit për të vlerësuar rikthimin në normalitet të këtij spitali për të ofruar dhe ai shërbimet e tij klasike. Duket se Kosova po përballet me një valë të dytë të infeksioneve nga koronavirus. Gjatë fundjavës janë konstatuar 22 raste të reja. Burimi infeksioni ka qenë një klinikë obstetrike ku janë infektuar edhe gra 7 zëna.
Ka filluar sërish të rritet numri i të infektuarve me koronavirus në Kosovë. Vetëm 2 ditët e vikendit ishin 22 raste të reja, 8 të shtunën dhe 14 të dielën në mbrëmje. Një klinik private ginekologjike ishte vatër e re e infeksionit, nga ku është infektuar edhe një shtatzën 30 vjeçare. Ndërsa në vetë izolim është futur edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, ministri në detyrë integrimeve evropiane Bleri Mreka, bashkë me stafet e kabineteve të tyre. Një person në ministrinë e integrimeve evropiane dyshohet se është infektuar me koronavirus dhe është në pritje të rezultateve. Në klinikën infektive është rritur në 21 numri i pacientëve që po trajtohen. Prej tyre 13 janë COVID pozitiv, 5 pacientë janë në oksigenoterapi, ndërsa 3 prej tyre i kemi ende në pritje të rezultateve. Një kemi në gjendje të rëndë në mjekimin intenziv, por sot edhe ato e kemi diç më të përmirësuar. Nën kryetari i Prishtinës Muhedi Nushi ka paralajmëruar se nëse vazhdon të rritet numri i të infektuarve, do të rikthehen masat strikte, duke mos përjashtuar karantinimin e Prishtinës. Ndërkohë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik vlerëson se akoma ekziston rreziku i përhapjes së virusit, derisa u ka bërë thirrje qytetarëve që pas lehtësimit të masave të jenë më të përgjegjshëm për shëndetin e tyre dhe familjarëve të tyre. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Evropa ka filluar të marrë frymë nga sot, në shumë vende nisi aplikimi i masave më të lehta që nga koha e vendosjes karantinës. Shumica e bizneseve dhe shërbimeve janë hapur dhe qytetarët janë të lirë të lëvizin pa që në nevojshme të marrin asnjë lloj leje. Në disa vende janë rihapur edhe shkollat dhe çerdhet. Evropa tani më po i rikthehet normalitetit. Kështu, Gjermania, Belgjika, Zvicra, Franca, Çekia e të tjerë do të bëjnë të mundur lehtësimin e masave të izolimit pas më shumë se 2 muajsh. Në Zvicër sot do të rihapen shkollat, kopshtet, dyqanet, restorantet dhe muzet. Në të gjitha bizneset dhe institucionet arsimore, lirimi i masave është bërë me kushtin e ruajtjes së higjienës dhe distancës së përcaktuar deri në 2 metra. Ndërkaq kinemat, kazinot, pishinat, palestrat nuk parashikohen të hapen deri në qershor. Qeveria në Zvicër nuk e ka bërë të detyrueshme përdorimin e maskave në publik. Në Francë, duke filluar nga sot, njerëzit mund të dalin nga shtëpia pa patur nevojë për leje. Dyqanet do të hapen, ndërsa lokalet dhe restorantet do të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura deri në një urdhër të dytë. Në zonat ku nuk ka shumë infeksione, do të lejohet hapja e parqeve dhe kopshteve. Në Holand, 2 muaj pas mbylljes, nxënësit e ciklit të ulët do të rikthehen në banka. Edhe kopshtet, bibliotekat, parukerisë sot fillojnë nga puna. Spanja, një nga vendet më të goditura nga Covid-19, ka hapur disa rajone. Ishujt Majorka dhe disa rajone të tjera sot do të rikthehen normalitetit. Hotelet, baret dhe restorantet do të hapen, por duke zbatuar kushtet e higjienës. Edhe në Greqi, duke filluar nga kjo hënë, do të hapen të gjitha dyqanet. Në shkolla do të rikthehen vetëm nxënësit që janë në prag diplomimi. Me skepticizëm po shikohet edhe faza e dytë në Gjermani. Pas lirimit të masave, numri i vdekjeve dhe infektimeve është rritur ndjeshëm. Në disa qytete, shtetërrethimi vijon ende. Në një pjesë të madhe të bizneseve ka nisur puna, ndërsa të tjera do të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura. Të vetmet shtete që do të bëjnë të mundur hapjen e kufijve tashmë janë Lituania, Letonia dhe Estonia. Lëvizja e lirë i qytetarëve të këtyre vendeve do të nisë në datën 15 maj. Një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga 3 kryeministrat e vendeve që e kanë cilësuar si një hap të rëndësishëm këtë vendim. Në Britaninë e Madhe nuk ka asnjë lehtësi me masash. Vendi që neglizhoi ato fillimisht tashmë po tregohet më i kujdesshëm se të tjerët. Klan Plus bisedoi me mjekun shqiptar Sali Urovi që shërben në Britani. Si kundër të gjitha vendet e tjera të Evropës, që kanë ndërmarrë vendimin për të lehtësuar masat, duke lejuar qytetarët që të lëvizin lirisht, në Britaninë e Madhe një gjë e tillë ende nuk po ndodh. Në një intervistë për Klan Plus, kardiologu Sali Urovi, i cili është bashkuar kolegëve të tij që po punojnë në vijën e parë të luftës, tregon se tani më Britania gjendet në një situatë disi më të stabilizuar se më parë. Ka ikur ajo faza e pikut, mund të jemi edhe në një fazë zbritje të sëmundjes. Për sa i përket kalimit në fazën e dytë, këtu opinioni publik është i ndarë, kjo reflektohet sigurisht edhe në parlament, në qeveri. Një pjesë është që të lirohet karantina sa më parë dhe të nisë aktiviteti ekonomik i vendit. Pjesa tjetër ka prekupacion një rikthim të sëmundjes. Sali Urovi shpreh se nga kjo vale parë e pandemisë, Britania e Madhe më së shumë, pasi ishte vendi i dytë pas Suedisë, që mori masat shumë më vonë. Skenari i radhës është kuptohet kalimin në një fazë tjetër ku masat e izolimit do të lehtësohen, karantina do të hiqet gradualisht, ekonomia do të fillojë.
Fakti që Britania sot është një vend me rrezik të madh, pasi virusi është ende në një fazë të ashpër, ka ndodhur sepse qeveria nuk bëri të mundur testimin në masë të njerëzve. Që në fillim strategjia e politikanëve dhe e organizmeve shëndetësore këtu ishte që të ketë një numër të kufizuar testesh, në kundërshtim me atë që rekomandoi Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nëse në të gjitha vendet e tjera kur filloi pandemia, u mbyllën kufijt, Britania nuk veproi në të njëjtën mënyrë. Të gjithë personat që vinin nga vendet të tjera, pavarësisht se nga vinin nga Italia, nga Franca, nga vende me një nivel infeksionit të lartë, nuk kishte asnjë lloj kontrolli në kufijë. Pritet që këtë javë qeveria britanike do të lehtësojë masat e izolimit. Duke filluar nga 1 qershori, të gjithë nxënësit e ciklit të ulët do të mund të kthehen nëpër banka. Qytetarët e Hong Kongut janë rikthyer protestave ku kërkojnë pavarësinë nga Kina. Qindra manifestues vërshuan në rrugë dhe në qendra tregtare duke neglizhuar distancimet fizike për të mbrojtur nga virusi. Ndërhyrjet e policisë për të shpërndar protestuesit kanë qenë të dhunshme. Pas një viti në Hong Kong janë rikthyer sërish protestat. Përhapja e pandemisë nuk i ka penguar protestuesit të mbushin qendra tregtare duke kërkuar më shumë pavarësi nga Kina. Aktivistët mbanin në duar slogane kundër Kinës dhe këndonin himnin e lëvizjes antiqeveritare. Oficerët e policisë u përpoqën të jepnin fund organizimit të palishëm duke lëshuar gaz lotësjellës, madje duke përdorur edhe shkopin të gomës. Sipas protestuesve, qeveria ka kufizuar të drejtën e organizimit të njerëzve për tubime dhe aktiviteteve fetare, duke shkelur kështu të drejtat e njerëzit. Më shumë se 250 persona u arrestuan. Protestat u përhapun edhe në qytete të tjera të Hong Kongut, ku grupe të vogla protestuesish tentuan të vinin zjarrin koshave të mbeturinave. Një vit më parë, protestat kundër projektligjit për ekstradimin e personave të dyshuar për krime në Republikën Popullore të Kinës nisën që në qershor. Por më pas, shefi ekzekutive Carrie Lam e tërhoqi këtë projektligj për t'i dhënë fund dhunës dhe kaosit në Hong Kong. Por edhe pse Lam nuk e miratoi, protestat nuk u ndalën ku mijëra student, por edhe aktivistë organizuan protesta të tjera të dhunshme për më shumë liri dhe të drejta. Hong Kongu ju dorëzua Kinës nga Britania në vitin 1997, nën parimin një shtet, 2 sisteme. Sipas këtij parimi, territori ka pavarësinë e tij gjyqësore, legjislaturën dhe sistemin e tij ekonomik dhe dollarin e tij, ndërsa Pekini ruan kontrollin mbi çështjet e jashtme dhe ato të mbrojtjes. Ndjekim tani bllokun me lajme shkurt nga bota e showbizit. Festivus begins. Komediani amerikan Jerry Stiller ka ndëruar jetë në moshën 92 vjeçare. Djali i tij, aktori Ben Stiller, ndau lajmin e trish në Twitter. Jam i trishtuar të them se babai im Jerry Stiller ndëroi jetë. Ai ishte një baba dhe gjysh i shkëlqyeshëm dhe burri më i përkushtuar për anë. Për rreth 62 vjet. Ai do të më mungoj shumë. Të dua babi, ka shkruar Ben. Në fillimet e karrierës së tij, Stiller dhe bashkëshortja Mema, me të cilën u martua në vitin 1954, njihen si dyshja më e njohur e komedisë. Stiller bëri debutimin e tij si aktor në moshën 15 vjeçare. Ai gjithashtu ka interpretuar në disa filma për krah të birit, si në Zoolander, Heavyweights, Hot Pursuit, The Heartbreak Kid, The Zoolander 2, Seinfeld e të tjerë. Aktoria e famshme Angelina Jolie ka folur për herë të parë për humbjen e nënës së saj. Mershlin Bertrand ndëroi jetë në vitin 2007 pasi humbi betejën me kancerin. Në një postim në Instagram ajo ka shkruar se vdekja e nënës i ka ndryshuar jetën. Kam humbur nënën time në të 30-tat. Nuk ishte e papritur, por ndikoi shumë brenda meje. Humbja e dashurisë së një nëne dhe përqafimit të ngrohtë është sikurse dikush të heqë një badanie, është shprehur Jolie. Aktoria ka treguar se sa shumë i mungon nëna e saj, që tashmë edhe ajo vetë është bërë nën. Hylli i Hollywoodit është shprehur se nëna e saj do të ishte një gjyshe e shkëlqyer për 6 niprit. E shëmtuara Betty është bërë nën për herë të dytë. 36 vjeçarja dhe bashkëshorti i saj Ryan Pierce Williams mi pritën vajzën Lucia Marisol. Ata ndan lajmin emocionues në Instagram, ku Amerika postoi një foto në të cilën mbante dorën e vogël të Lucias, duke u nisur nga situata ku COVID-19 po i mban ende të izoluar njerëzit. Amerika nëpërmjet fondacionit Yes Weekend Mobile School ka menduar për të gjithë nënat që kanë sjellë në jetë fëmijët e tyre. Ajo do të shpërndajë ushqime, lodra dhe veshje gjatë kësaj periudhe të vështirë. Nderuar të shikues, është gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët bashkë me Pamsh.